Përshëndetje të nderuar miq, apo jemi përsëri së bashku në emisionin Forum Sondazh në Nesër Televizion. Së fundi kemi filluar ta përkufizojmë si parlamenti i qytetarëve. Pra kemi parlamentin e të deleguarve të qytetarëve, që është parlamenti i politikanëve, dhe ky emision dhe gjitha formatet e këtij emisioni pse të mos bëhen parlamenti i qytetarëve, apo në gjuhën shqipe kuvendi i qytetarëve. Dhe në fakt sot po paralajmërojmë debatin parlamentar mbi heqjen e imunitetit. Nuk do të parashikojmë se çfarë debati do ndërtojnë politikanët, por do të sjellim, tentojmë të sjellim debatin që do ndërtojnë qytetarët në raport me heqjen e imunitetit të të deleguarve tyre, pra politikanëve. Por jo vetëm, sepse sigurisht heqja e imunitetit sipas ligjit të paralajmëruar është parashikuar edhe për nivelet larta të rëndësishme të administratës politiko dhe gjyqësore në Shqipëri. Ne sot pyesim, duke sjellë në vëmendjen tuaj faktin që Partia Demokratike kërkon edhe shumica qeverisë, pra edhe LSI-a, Partia Republikane, PDU-ja nuk është pronuncuar qartazi, por edhe ajo kërkon në një farë mënyre në korë të ndër të aprovohet ky zhvillim kushtetues në datën 6 gusht. Ndërkohë, opozita, pra kryesisht Partia Socialiste, gjykon se kjo nuk duhet të ndodhë me 6 gusht, sepse ndryshimet kushtetuese nuk bëhen sa herë që të dëshirojnë palët, po ato mund të përmbledhin edhe zhvillimet e tjera të rëndësishme juridike dhe të bëhen një erazi, pra në vjeshtën e ardhshme. Ata thonë që nuk është një data, nuk është një kërkesë precize nga Bashkimi Evropian për të pranuar Shqipërinë si kandidate në Bashkimin Evropian. I referohet sot zoti Xhafaj, si përfaqësuesi më i rëndësishëm juridik dhe politik i Partisë Socialiste, kërkoi që në rast se zoti Berisha do të deklaronte se do të jepte dorëheqjen nëse do të aprovojë ky amendim kushtetues me 6 gusht, dhe Shqipëria mund të mos e marrë ftesën për kandidat në tetor. Pra tetori është muaj i parashikuar për një debat apo një zhvillim të tillë historik në raport me Shqipërinë, nëse edhe ne do të jemi në listën e vendeve rajonale të kandidatëve në Bashkimin Evropian në familjen politike. Sot pyesim, ju mbështesni më shumë shumicën qeverisë, shumicën opozitare, pra pakicën opozitare, kërkojnë ndjesë për lapsun, apo asnjëra. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Alo. Po, urdhëro. Unë dëgjova me ndimin tuaj. Po. Për heqjen e imunitetit. Mhm. Është shumë mirë që pyetja sot nuk është për heqjen e imunitetit, është nëse ju mbështesni qeverinë që kërkon ta bëjë me 6 gush këtë veprim, këtë amendim të kushtetutës, pra palët ka rënë dakord parimisht për këtë zhvillim, apo sipas opozitës e cila thot në vjeshtë pa u nxituar të bëjmë të gjitha ndryshimet kushtetuese në mënyrë racionale. Alo, alo. Po, të dëgjoj. Alo. Po, urdhëro. 2 minuta. 2 minuta të japu. E din si është puna. Po. Është më mirë të bëjmë, si që ka thënë edhe parlamentaria, edhe Gramos Ruçi, ku do di, që të bëjmë heqjen e imunitetit më të para, pastaj, ato të tjerat në vjeshtë. Pra ju mendoni se ka më të drejtë shumica qeverisë. Faleminderit që ishe në studio. Të uroj çdo të mirë, zotri. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë, si gjithmonë, duke lutur që të bëheni pjesë e parlamentit qytetarëve çdo njërin prej jush. Pa dallim feje, krainë e ideje dhe veçanërisht partije politike, socialist apo demokrat, çam minoritar, republikan legalist, apo dhe pa parti. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Urdhëroni. Jo, problemi është të fatë që të duhet të bëj mazhëranca, unë jam kundur. Pra ju jeni me qëndrimin e opozitës? Po, jo, asë me qëndrimin e opozitës. Po. Jo, urdhëro. Po në 6 gusht, mazhëranca të bëshepo për a 6 vjetër, është shumë e vonua. Mu më duke që si që është rade në ta. Po, nuk bëhet pa vullnetin e dy palë në ndryshimi kushtetues, sepse ka një detyrim votash. Në rast se nuk kemi 124 vota, nuk ndrohet kushtetuta, nuk ndryshohet, më falë. Po, pra, po të gjëbëni. Po, të dëgjoj unë. Po, pra si problemi i heqjes imunitetetve, po, është të mamë që në asaj arë, ja heqë në vëzgën,
Selbi pushtetit është brenda. Në pushtet qëndrojnë ata. Nuk ka të bëj me pushtetit, zhuka ka të bëj me tekalimin e pushteteve, po ka të bëj me një vullnet politik, një mosbesim ndërmjet palëve, dhe opozita kërkon që të bëhen edhe ndryshime të tjera të cilët të ndajnë në mënyrë më të qartë pushtetet në Shqipëri. Ky është argumenti i tyre. Po, edhe në ndajnë e pushtetet sigurisht, po nuk ka se të heshe për një problem shumë të vogël. Po, pra ju nuk bështesni asë njëre në sa kuptoju. Se me ndoj unë nuk është në i kushta, ja, por më së marrin e venin kandidat. Unë të falenderoj, të uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar në lidhje me debatin për heqjen e imunitetit ose jo me 6 gush. Parimisht të dyja palët janë për heqjen e imunitetit. Përshëndetje. Urdhëron. Mirëdita, zotja. Mirëdita, mendimi juaj, zotja. Me thëmë drejtën mua s'i intereson fare se do ikit apo jo. Edhe pse do thoni juve. Si me imunitet, si pa imunitet, ai që ka një përgjegjësi para drejtësisë nuk është i barabartë me qytetarin e tij. Jemi të bindur këta, sepse deputeti nuk e dënon imuniteti, po e dënon gjykata. Edhe në gjykatë ka barazi absolutisht. Ka apo nuk ka barazi, se nuk e kuptova. Në gjykatë. Për ballë ligjit, jemi të barabartë apo jo? Jo, absolutisht jo. Ke parë ti ndonjë drejtor të dënohet si një popull i thjeshtë? Po, kam parë. Drejtor, falë deputet. Kam parë sekretar të përgjithshëm. Në një rast i veçantë. Po, tash jo gjithë drejtorët. Është e thënë se vjedhin. Po. Edhe do të thoshja edhe këtë. Ne do ishte e mira të kishim kjo heqje e imunitetit, na jepte garanci që na shtonte vendet e punës, na shtonte rrogën. Kjo njep një garanci të një ekuilibri më të drejtë në darje se pushtetet. Që njerëzit më shkonin drejt punëve të pisave të drejtojshën në dyre. Po, sepse i iqet imuniteti ose i reduktohet imuniteti edhe gjyqtarve. Pra janë edhe ata të detyruar ta bëjnë punën më mirë parimisht. Kështu që në i farë mënyre, në plan të orik, ndimon që të ketë më shumë drejtësi. Unë jam dakord me këto që thoni ju, jam shumë dakord. Oke, po nuk të intereson, nuk e besim. Faleminderit zonë që ishit në studio. Ne vazhdojmë me kuvendin e qytetarëve. Transmetim drejt për drejt, vetëm rastësia telefonike ju përzgjedh. Përshëndetje. Urdhëron. Mirëmbrëma, mendimi juaj. Qo, faktikisht, Sali Berisha do kërkon që të heqë imunitetin pikërisht për të pasur imunitet. Se ai shumë shpejt do japi llogari për ato që ka bërë këto. Dhe ai, për mendimin tim, qeveria bie në shtator. Mendimin tim, projekcioni im është në shtator bie qeveria. Dhe dikush është edhe kryeminist. Sipas mendimit tim, në 2013 ndryshon qeveria. Sipas mendimit tim, ose kam dhe unë të drejtën e mendimit si. Projekcioni tim, po. Qeveria bie në shtator. Dhe Sali Berisha të japi llogari për çfarë ka bërë të padrejtë si popri. Dhe ai për çfarë do të heqë mundin? Pikërisht për të pasur imunitet, duke i çveshur të gjithë nga imuniteti. A i do filloj gjuretin e shtrigave, këto. Dhe a i tepër... Ju me ndoni se në një muaj, po e oqë me datë 6, dhe ju thoni në shtator, Zoti Berisha ka mundësin të bëjnë gjëtë tjilë. Jemi në muaj në gusht, gjukatat mbyllen, prokuroria funksionon në nivel modest, sepse da ta të gjore si ne kanë drejtën e pushimeve, që që ju me ndoni në këtë moment, do të ndodhë kjo e pa ndodhësmi. Do ndodhë i pati edhe pse... Oke, ju jeni me ma afër pozicionit opozitës apo shumitës? Opozitës pa diskutim. Faleminderit që ishit në studio, ju urojmë çdo të mirë. Ju lutë të qëndroni në tagrin e qytetarit, jo të profetit. Lutë çdo njërin për ju të vinë në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Jam për opcionin A. Dëshironi të argumentoni? Mendoj që është një gjë shumë e mirë, por derisa në komisionin parlamentar është rënë dakord me principalet, nuk ka shumë rëndësi data. E kanë aprovuar nen për nen në tërësi, po për datën ndahen. Dhe kësa i thonë se popullore që përdojmë me i zoti e jetë të lallin së shetë. I drama se për shatë. Kush është i zoti dhe kush është e lallin këtë razë? E kisë, ju lutën më digjoni. E drama nuk është asë deputet. Nuk ishte asë komisionin e ligjeve. Po, është kryetari i Partisë Socialiste. E dija me bindu për këtë, s'ma ndryshon njëri. Po, po them, që nuk ka pse të mos votohet, por derisa e kanë aprovuar, ajo nuk ka rëndësi tani data.
kjo bëhet që ne na dalin vetë sa gjëra tjera para Komisionit Evropian, të shtyhet vënia e statusit. Ky është shumë një opozitë. Në tetor është zyrtarisht statusi. E di atë. Por që në shtator do dalin edhe debatet tjera, jo heqim këtë ligj ose heqim këtë ligj, dhe sa më keq. Parimisht kanë rënë dakord parimisht të bëjnë edhe ndryshime. Kanë vetëm për këtë. Jo zonjë, edhe një. Por ndryshime të tjera. Ndryshime të tjera kushtetuese në raport me sistemin gjyqësor. Dakord. E di edhe këtë, e kam ndjekur po them, hap pas hapi, por nuk më bind kjo që ato e kanë për datën. Ju prap për shumicën qeverisë. Katasi për shumicën qeverisë. Ju falenderoj zonjë që telefonua dhe sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritet opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Ky është kuvendi i qytetarëve, me parti dhe pa parti. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, urdhëron. Po dhe se të kryes të shqytërin në të ndjekoj ke imunitetin, për shemull të bloku i Ilirmedës? Atëre, për bloku në Ilirmedës, i referoni, po themi artikulimit të metaforës, është mbyllur çështja gjyqësore. Nuk hapet më. Është mbyllur në shkallën më të lartë. Është mbyllur në shkallën më të lartë me avokat partisë ti. Po sigurisht, avokati i zbatoi ligjin i partisë ti. Partisë vet. Drejt. E dyta. Kryeministri i Serbisë për katër birra që biu ke stadiumi Zodri, ish kryeministri serb, e cili prokuror ia përfishit cilësisë publike. Kryeministrin ton të nderuarin, kryeministrin ton, e që përmet si gomoni rrëmë, e ka firme... Pa që ishit në studio, asë një fyrje për asë këmë, si nga shumica qeverise, ashtu dhe nga pakica opozitare. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejtë, po flisni për respekt të ligjit dhe fyemi, shkelni ligjit, në rast se fyeni një person publik. Keni shkelur ligjin. Presim opinionin tjetër, luasim çdo njërin prej jush pa dallim feje, krainë ideje dhe partie politike, socialist, të së majtë dhe demokrat të së djathtë. Çam dhe minoritar, legalist dhe republikan, agrar dhe parti industrialistës nuk kemi, po inshallah bëhet dhe ajo. Përshëndetje, urdhëron. Po, mendimi juaj, zë drejt. Tani mendimi im është të bëhet në shtator. Po. Miles, unë dëshëroja që më përpara të bëjnë në mëndërmentet kushtetuese për gjukatat edhe prokurorin që t'jenë paparura, pasaj mund bëjnë të përheqin e imunitetit. Pra të bëjnë të dyja një kohësisht, thoni ju. E? Të bëjnë të dyja thuhet urdhëro. Të bëjnë të dyja një kohësisht. Po. Të gjithë asë bashku për arsye se ne s'kemi vujt nga heqje imuniteti, se imuniteti që në heqjur ne kemi vujtur nga drejtësia. Se ka qanë në varu nga pushtetit. Oke. Okay. Faleminderit, zotri, të rëgjë do të mirë. E regjistrova dhe të tuaj në favor të qëndrimit të opozitër. Ne lusim do njërin për ju, opozitar apo qeverisë. Pra fans opozitar apo qeverisë. Me parti apo pa parti. Pa dalim feje, krajin e ideje. Për shëndetit. Urdhëron. Po. Mendimi juaj. Alo. Po, zotri, mendimi juaj për temën sot, për debatën. Dëgjoj. Po, dëgjoj unë. A ka më si të... Unë e... Alo. Po, po ju dëgjojnë publiku, fisni ju lutën se ka tjerë pasjus. Unë e jam në kodërstem me ndërhyrën e kushtetus, dhe i sa asë vëtruë kushtetuta në popullë, duhet të ndërhyrët me leje të pokët, me fejat me referendum. Gjësa që dhe i talë si mbrojët e interesën mbrojmi kushtetutë. Shumë parashikon kushtetuta, duhet ndryshuar kushtetuta, që ajo të bëhet me referendum si të thoni ju. Atër e në shtatorë, po, në shtatorë. Po, faleminderit që ishit në studio, vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt, ne tentojmë të lexojmë perceptimet tuaja, nëse ato janë në favor të qëndrimit publik të shumicës qeverise, apo në favor të qëndrimit publik të opozitës. Përshëndetje. Urdhëron. Përshëndetje. Mendimi juaj, zotëri. Mendimi im është që nuk e ndalon kushtetuta referendumin e qytetarëve për kushtetutën e tyre, por aty thotë që edhe mund ta ndryshojnë me 3/3 e votave parlamentit. Pra, pas gjithasht do të vendosin qytetarët për kushtetutën dhe i është dhënë hapësirë edhe parlamentit. Pra nuk është ashtu si. Kushtetutën tonë ka votuar parlamenti në 98-ën. Në 94 kishte një tentativë për të votuar nga qytetarët. Dhe kjo do ta bënte më a priori kundrejt opsionit që ju thoni. Por është e votuar nga parlamenti, jemi republikë parlamentare, kështu që
si pas juristëve, jo si pas me. Për lutem, nuk mund të apengoj asë njëri në botë, asë një parlament që kushtetutat miratohet nga qytetarët, nga shtetarët e këti, kushtetutat nuk është statu si partive politike. Do veprim duhet bërë si pas një ligjet saktuar dhe jo si pas mendimit një individi. Ka ligjë dhe ka parime shumë të forta, ndërkomtare, komtare dhe nuk është nuk... Ju jeni për qëndrimin opozitë apo shumicës? Unë nuk jam për shumicë. Kushtetutat duhet miratohet me referendum. Po pyesim këtë ne. Faleminderit asnjëherë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë duke u lutur t'jeni të arsyeshëm. Të përgjigjeni për pyetjen tonë. Jo të sillni mendimin tuaj jashtë diskutimit dhe jashtë koncepteve të jurisprudencës. Përshëndetje. Përshëndetje. Dëgjoni. Në TV-ja? Po në TV-ja. Mendimi juaj zotri. Po, mendimi im është ky. Po. Ka kaq vjet që po diskutohet problemi i heqjes së imunitetit. Dhe si tillë, kjo është bërë një çështje që tashmë duam s'duam ne është bërë interesi publik i qytetarëve shqiptarë. Duke qenë se ka kaq vjet, unë nuk arrij dot ta kuptoj faktin. Dhe nëse ka gjë më të pakët që duhet politizuar është pikërisht kjo. Sepse imuniteti është një çështje që është heqja e zyrtarë ose më mirë rënja e fasadës mbrojtëse të zyrtarve ndaj drejtësisë. Këta zyrtarë mund të jenë të gjithë gjyra politike, të gjithë gorave që do vinë në shkollë. Diferenca me gjithë palve është për datën. Njëra palë sugjeron 6 gushtin, tjetra 10 shtator. Pra, çfarë desha të them me këto? Pikërisht në kontekstin e kësaj, desha të them, për derisa një rëndësi ka që madhe kapitale, çfarë problemi ka që të mos votohet në 6 gusht? Këtë nuk e kuptoj, sepse të thuash që shiko se s'ka problem 6 gushti për po shkon shtatori, kjo më duket një gjë shumë kohë. Jo, atë si pas atyre thonë që ka një problem, si pas teje nuk ka problem. Unë do them këtë fjallë, problemi është këtu, në rrasë se ne do flasim vetëm për heqjen imunitetit, unë nuk ka problem, në rrasë se ne do t'i fusim edhe heqjen imunitetit, dhe problemet për reformën drejtësisë së bashku, ndoshta zona mjaftoj, jo shtatori, po dhe shtatori tjetër që do vi. Këtu është problemi, por ne harojmë një gjë, që në tetor, në shtator do mblidhet Komisioni Evropian... Në tetor. Më falë, në tetor do mblidhet Komisioni Evropian për dhënien e statusit. Dhe mendoj se sa ma dhore... Ju, e dëgjua zotin Gjafa, zotri? Deklaratën e zotit Fatmir Gjafa që tha në qofë se Kryeministri Shqipërisë, zotit Sali Berisha, thot publikisht, që në rast se votohet me datën 6 gusht ndryshimi kushtetues për heqjen e imuniteteve dhe nuk pranohet Shqipëria në tetor si vend kandidat, unë do t'i hapdorë heqjen, ne e votojmë, tha zoti Gjafa. Tani më fal, kjo është tani do shpreh me shumë edukat, por kjo është pak cinike. Kjo është pak cinike. Ktu nuk është problemi. Politika është i njohur. Jo, po dakord, por nuk është problemi këtu për një çështje kaq madhore. Ne duhet bëjmë detyrën tonë. Qeveri, opozit, nuk është problemi këtu se 6 gushti është date e qeveris dhe 7 ori është date e opozitës. Këtu është thjesht që ne të bëjmë një detyrë shpije. Pastaj, ju jeni qartazi në favor të qëndrimit publik të shumicës qeverise. Po jam thjesht vetëm për këtë, zotri nderuar. Unë falenderoj, zotri, që sollët mendimin tuaj në emisionin tonë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëron. Për lutem, vetëm një fjali se më ndërpere para kohës. Kam kushtetutën të ndorë dhe sot miratuar me referendum popullor me datën 28.11.1998. Ju falemderit. Ju falemderit juve, gaboni për sëri. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar, jo për kur është aprovuar kushtetuta, por për ndryshimet kushtetuese në raport me imunitetit, me datë 6 gusht apo në shtator. Kjo është të jesh apo të mos jesh, pyetja shekspiriane për politikën shqiptare. Përshëndetje. Mimbroma. Mimbroma, urdhëron. Turin. Po. Pasaj për këtë temës, unë jam për opozitën. Pra, pse jeni për opozitën? Jam për opozitën për vetë me në arsëje, sepse njësa kemi pa deri më sot, imuniteti nuk ka penguar. Jo, në fakt, për sa ka thënë krye prokuroria, imuniteti ka penguar, sepse ajo shprehu në nivel profesional dhe zyrtar, që kur hiqet imuniteti, lajmërohet interesuari, merë masat e fshehjes e gjërave, në rast se jemi pa imuniteta, ne procedojmë dhe sa në lejon ligjit.
unë kam të mendim tani. Po. Po ti jesh pushtetar me imunitet, pa imunitet je njësoj. Spengon njëri, si pengon njëri gardistën. Ja, po deri sa po e heqin, deri sa po e heqin, sigurisht që ka arsyet e veta. Po më thoni ju. Nëse e bëjmë pa arsye. Fakti është që do të thonë ishte zyrtar. Ju jeni ai... qartasi pra në mbështetjen e qendrimit publik. Një sekond. Të opozitës. Dikush tha aty, dëno, do të thonë të gjykon gjyqtari. Gjyqtari shikon, je pushtetar, të prek me dorë. Po pra, se ke imunitet, kur ta heqë imunitetin, je më vulnerabël. Kështu që ta bën prokurori, ta bën oficeri gjyqësor dhe pastaj gjykatësi. Po e pam edhe këtë të IT-s tani. Të falenderoj pa hyrë në debat të jurisprudentës, sepse ne jemi qytetar, duhet limitohemi ke interpretimi qytetari problematikës asaj publike, jo ai juridik, sepse e te kalojmë limitin. Përshëndetje. Mbrëma. Mirë mbrëma, urdhëron. Po mirë ati i bashës nuk i hojtë imuniteti, qëri bën ati, a duat atë di që popull që me qëri i hojtë imuniteti. Na je na shpjego të lutem, ti si gazetar që je. Unë nuk jam jurist, zonë, që të shpjegoj rastin e bashës. Po ti po mbushën, dëgjot, ti po mbushën andje që juria, jurist, jurist e jurist, moj, juristët jam pro salës e pro, unë jam e opozitë, mos votojmë datën gjartë, tër popi mos të ngrijet në kam dhe mos votojmë. O të votojnë ligjet që duhen ose ka? Unë të regjistrova zonë mendimin tuaj, ne për këtë ju ftojmë të bëheni pjesë e emisionit, ndërkohë presim opinionin tjetër qytetar dhe ftojmë çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëron. Alo. Po, mendimi juaj zonë. Mendimi im është absolutisht opozita nuk duhet të votojë. Absolutisht jo. Po. Nuk do të votojmë datën gjashtë. Dhe cila është arsyeja? Që duhet hiqet imuniteti. U dënua njëri për gërdesin, u dënua njëri për 21 janarin, u dënua gjë i lirë meta, absolutisht jo, mendimi im është që... Po, parimisht duhet... edhe pse nuk janë dënuar këto, se nuk mund të interpretojmë juridikisht për si qytetar, dhe të klasë dhe unë. Toret, se dhe unë jam intelektuali, ju... Qofshi shëndoshe dhe jo, mirë, zonë. Problemi është që juve jini, do të thëmë, totalisht i djasë, dhe nuk mund të na impononi mendimet të paktën 2 të tretave deri tani që kanë folur. Ju flisni me 8 pasion. Po unë referohem parimit të arsyeshëm zonë. Jo atit partia. Ne kemi mendimin tonë dhe ju nuk mund të na impononi. Po kur ju mendimin tuaj e jepni në një emision publik ka disa kritere. Kur e thoni në kafe, thoheni pa që der fare, si ta dëshiron? Po shërë, po se mendimin tim që ka. Po pra, po kur i referojni asaj që them unë duhet më dëgjoni mua. Është drejta juaj, zonë, nuk ju kërkoj me zorë. Ju kur kërkoj me zorë, unë juftoj në dëshirë të vullnetshme të bëni pjesë. Ju uroj çdo të mirë, zonë, ndërkohë regjistroj votën tuaj në favor të pozicionimit të opozitës për debatin e 6 gushtit. Përshëndetje, urdhëroni. E mi mbrëma, Artur. Mi mbrëma, urdhëroni. Unë jam patë opcioni që folja e gjoshja para meje, tu nuk denot, u shti patën në jetet, si s'po dhe jetet për shepë për shetarë. Tu nuk gjëkotat e kanë punin, e përkruja kaponin, e për shteti që në njëta, e s'ka që të rizdi pare. A dhe shtetë mirë pashin. Shëndet do të rizë dhe gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritit opinionit tjetër. Lusim do njërin për jush, pa dalim feje, krajin e ideje dhe veçanërisht partije politike. Keni të drejt, jeni militant partija, po kam detyrimin të mos jemë. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Urdhëroni. Dhe ndje keq me disa komunista që dalin atë më përve, që është ke punë me indekrinë... Dhe komunistat në demokraci kanë apsirën e ty religjore. Dhe ndje, indekrinë është i për që etat më përve, dhe ndje keq për disa njërës atë më përve, që në të më përve që polin e shumë. Ju me cilin qëndrim jeni në favor? Une? Po, ju. Po, sjallë mi zjallë, po që që... E rupë, ja pra opozitën më porë. Për qeverisjen pra. Për qeverisjen pra. Faleminderi që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet e opinionit tjetër, lusim do njërin për jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë nuk jam as komunista, as militante, po jam një nga ato zonja që jam dënuar nga drejtori policisë bashkiake, Florence. Po. A imunitete ke zotrin, pretendoj që në apatitin e dit në njarës, për apatitëm në atë, jemi prej një viti në prokurorie në gjukatë dhe nuk paracitër, asë në prokurorie, asë në gjukatë. Ta që qarë intereson imuniteti,
ai imunitet nuk ka, po pa imunitet i shveshur me pistolet në brez dhe nuk paraqitet gjykat. Këta janë burrasakët që duan imunitet apo duan imunitet. Kështu që si pra, ju jeni me qëndrimin e opozitës, më shka për? Absolutit, nuk jam as komuniste, as militante, jam e përsekutuar bilet. Bilet para një të gjithë shqipar të një të nëshurë dhe doja të ndaloja dhe kam respekt për ju. Një vjen shumë mirë, zdoj. Unë ju uroj betejë të suksesshme me drejtësi, sepse keni të drejtën tuaj, po nuk di unë tjap nëse ju, po. Betejë jo morale është e fituar. Ne nuk kemi besim fare ke drejtësia, sepse shikohet... Zoj, nuk duhet humbur kur besimi ke drejtësia, pa mbashkësi se... A mund të othem edhe unë mendimin time që keni respekt. Në përgjithësi, kur vinë politikanët, i referohen dobësisë shëndetësisë, dobësisë së drejtësisë. Kur vinë juristët në studio, i referohen dobësisë politikanëve, dobësisë. Ne jemi shoqëri në zhvillim dhe hallka të dobta kemi pa fund, duke filluar nga qytetarët, të cilët nuk njohin mirë të drejta dhe përgjegjësitë e tyre. Po të njohin më mirë këta, ne i detyrojmë ata që bëjnë politikë bërjen, ata që bëjnë drejtësinë të jenë më të kujdesshëm për ta zbatuar ligjet. Po fillon, çalojmë ke ne zonë, pastaj ke tjerë. Ne njohim të drejtat tona si qytetarë, ne nuk kemi stepu para. Unë ju përgëzoj që keni nisur betejën e drejtësisë, gjëja më e mirë që bëni. Se nuk do ta lëm Floren sot. Shumë mirë bëni zonë. Faleminderit. Faleminderit juve, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë me spotet publicitare dhe përsëri me ju në studio. Karburanti cilësor është që rëndësishëm për të gjithë. Automjeti juaj nuk e mendon se ku të furnizohet. Atë e bëni ju. Kastrati, lider në ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve të karburantit të pastër. Profesionalizëm në shërbim. Njohurit, eksperienca, të menduarit e bën Kastratin një partner të fort dhe të besueshëm. Gjendemi në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe rajon, me shpërndarjen me shumicë dhe pakicë. Kudo që të shkoni, shkoni te Kastrati. Aq sa paguani, aq merrni. Kastrati, zgjedhje inteligjente. Për çfarë ka nevojë njeriu që t'jetë i lumtur? Të punoj dhe të eksploroj pafundësisht. Të komunikoj lirshëm në çdo kohë, me të gjitha afërmit dhe miqtë. Targëtohet me produksionet më të realizuar. Lundroni në internet me shpejtësi fantastike deri në 20 megabit. Falimin. Shijoni programacionin më të mirë televiziv në Full HD dhe 3D. Flisni pafund me çmimet më të ulta dhe kushteni 80% në faturën e telefonit. Apkon 3-në-1 për ju në çdo shtëpi. Bachelor dhe master. Nuk ndryshojnë botën, ndryshojnë njerëzit që të ndryshojnë botën. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues për debatin e ditës. Heqja e imunitetit, ndryshimet kushtetuese në 6 gusht apo në 7-or. Ktu ndahen dy forcat të mëdha politike në raport me këtë zhvillim të rëndësishëm, i cili parimisht është një nga kriteret kushtet për të bërë kandidat në bashkimin europian. Përshëndetje. Urdhëroni. Pa drejtësinë e pavarur një ndryshim. Pra jeni për bën, mos gaboj. Po. Dëshironi të argumentoni. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë duke lutur çdo njërin prej jush pa dallim feje, krainë ideje apo partie politike.
ju mbështesni më shumë qendrimin publik të shumicës qeverise për datën 6 gusht apo të opozitës për në shtator, ndryshimet kushtetuese, imuniteti dhe sistemi i drejtësisë. Përshëndetje. Mirëdita. Mirëdita, urdhëron. Unë zbërthej me dy fjalë. Po. Në zgjedhjet e ardhshme uragani popullor këta duhet të zhduk nga zogarrige që kanë uzurpuar pushtetin, si kohë zogut më 28-ën. Duhet të zhduk në mënyrë absolute. Pra, ju jeni për kolonën C. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë, sigurisht unë bëj thirrje të mos përsëritet historia, por të kemi zgjedhje me standarde europiane. Përshëndetje. Përshëndetje Artur. Urdhëro. Dje telefonat kanë qenë të censuruar sepse dilte i bllokuar telefoni im. Nuk e di vetëm për mua, as për tjerë nuk e di. Jo, në rast se ju e teproni edhe një herë, bëhet një gjë, bëhet një përkufizim. Dëgjoni. Në rast se ju e teproni me propagandën marksiste, mbajeni për vetë, askush nuk e kufizon. Po prit më zotri, o zotri, prit një minutë, a mund të flasu se ti as flasësh nuk lë. Se në kod komunizmi nuk lejohet të flisë. Ashtu është komunizmi. Po, shëndet gjithë të mirat, bëhem dhe unë komunist në thonjza. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritet opinionit tjetër qytetar. Sigurisht në magjinë e demokracisë nuk kufizohen bindjet marksiste, por kufizohet te primi. Liria juaj mbaron aty ku fillon liria ime. Përshëndetje. Urdhëron. Shëndetit të mirë. Mendimi juaj, zotri. Tani, unë di që opozita në fjallë është të akord bilizosh propozimi saj për këtë draft për heqin e imunitetit, me se di unë. Problemi është të vetëm për datën. Tani, nuk e kam qartë. Opozita kërkon me fjallë që të bëhen bashkë me disa ndryshimet të tjera kushtetuse për problemet e... Në raport me ndarjen e pushteteve, sistemi drejtësisë kryesisht. Se nuk është normale që të ndryshosh kushtetën një tani, pasaj më vonë e më vonë. Pra ju jeni për qëndrimin opozitës, më sa ka mos ga bojë. Po, më bërë një bashkë të vogël. Tani, unë nuk e di, partijet të vërgjë, është dako se mund mos jetë, është dakor që të bëjnë të ndryshimet e tjera kushtetuse, apo nuk është. Se ndryshet të thotë që jore, ne nuk duhem të ndryshojmë ato, edhe është vetëm këta. Qëndrimi i zyrtari Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj qeverisës, është që sigurisht të bëjmë këto që është një nga kushtet, edhe është vërtet nga kushtet e Bashkimit Evropian, për të bërë kandidat në Bashkimin Evropian, në familjen e madhe politike, por në fakt, ajo që diskutohet është data. Do më thënë, interpretimi në raport me data. Problemi është tu, do më thënë që Bashkimit Evropian, ato 12 prioritetet, unë, me sa di unë, nuk ka flitet fare dhe për imunitet. Ato e flitet bilet për pavarësisë gjyqtore. Jo, për imunitetet flitet dhe është folur dhe në takime zyrtare në Tiranë. Flitet prapo, jo se është në pike veçanë. Jo, është pike veçanë, më zotëri, e shkruar e zeza mbi të barë. Po, për pavarësinë e gjyqtore, flitet? Kush? Për pavarësinë e gjyqtore, dhe. Po, pra, edhe si s'po, pa dushim. Po, pra, do thëmë për prokurorinë, për gjukatë në lera tjera tjera. Pa, do thëmë, unë nuk e kuptoj tani, do thëmë, a mund të bëjnë të, s'mund të bëjnë, do thëmë, në një datë përbash, dush probleme. Oke, qartë, mendimi juaj u morë, registrova, po dëntuaj ju rëjtë gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimi në pritet opinioni tjetër, lusë do njërin për ju, është përshëndetje. Tje. Urdhëroni. Më jam kja aja. Dëshironi të argumentoni. A tjetër, sepse imuniteti është mos ketë asë një deputet, edhe së ketë edhe ligjë, sepse në rase a i ka emër, ligjë humbet, në atë prokurori, në jurista, në të tërë. Ani unë kam disa kujtime të legjëlistë, që janë fjalë e fortë. Ligjëron Shokuen Verë, ligjëron të pili i marxizmën e sotove, në anderove Shqipërinë. Faleminderit zonjë që na kujtove këto vargje shumë të dëgjuara në atë kohë, por të haruara në tashmë. Presim opinionin tjetër, përshëndetje. Alo? Urdhëroni. Përshëndetje. Mendimi juaj, zotri. Unë desha të dalë pak nga tema, në që thëmë të jam. Përgjithsisht nuk lejohet, por me çfarë arsye? Unë sot kam pa një skenë të tëmë të vërtetën rënqese. Nuk janë këto që mbledhin kanatën e përkazanët? Po, po. Që i referohet e Tore Sekuit, ambasadori delegacionit Komisionit Europian, që ka dalë me një Roma, bëjo, për atë shkrim. Vinë 4 burra cakë me makinën e policisë bashkijake dhe i marrin kanacët 2 njerëz, një qitë burre gru, që i vujnë për bukën e gojës të cilve i japin lëmosh njerëzit për të mbajtë shpirtin. Dhe me një kërcënim, nuk e di të në trejtën, dhe më thënë, po,
jam shumë i emocionum. Ke të drejtë, po mund ta jap edhe unë. Po mirë, ky shtet kështu do veproj ky? Jo, dhuna në asnjë moment në demokraci nuk është e pranueshme. Dhuna fizike, dhuna ligjore, dhuna psiqike. Si mund si dhe shme ato, ato janë të mbarumër janë, ato njerëzit i japin bukën e gojës, i japin, shkon policia bashkëjake me makinë, dhe si dhe në një mënyrë, unë për të tem të drejten, nuk e di. Drejt, nuk e përkranjive e krim të tjilë, pa mërështis problematikët që është qikë më e gjërë. Falenderoj, zotri që e solë është qëtësimin të në qytetar, por ne jemi detyruar të vazhdojmë me temën e sotme. A të mund të asjelim në një dit tjetër në vëmëndje të publikut. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë jam me versionin e Sali Berishës. Dëshironi të argumentoni? Po, argumenti im është. Dinë që kam të martur. Të nuk dunë me e bërë sepse jam su me blok. Jam su në dam nga populli me mua. Nuk dunë i biri gjeligionit, se ka pas imunitet i atë i djësë. Nuk dunë i mislim pezës. Nuk dunë e tem gjinushit. Të janë djësë, nuk dunë i sur bushatit. Vetëm se ne luftën e klasave e kemi hedhur pasën. Nuk e kam si luftë klasës, jo. Po jo, dhe që po referonë babajt është tipike luftë e klasës. Alo, të dunë vazhdimin të aditës. E dyta, po me ligjin për trektarët, se e vonë unë rrëth 3 vjetë? Cilin ligjë? Po rrëth 3 vjetë për gjukatët e trektarëve. Administratën, gjukatën administrative. Se e vonë unë rrëth 3 vjetë, vetëm mësë me ju në ropë. Zotni, këto nuk thënë do të ashiqaj që nuk e duhe Europën. Këto nuk thënë do të ashiqaj që se duhe Amerikën, për bëjnë këto punë. E mora vesh me ndimin tuaj, ju falenderoj që e solët në studio, e registrova votën, ju rëgjë do të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritet opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej. Pa as një dalim, ky është kuvëndi parlamenti i qytetarve. Përshëndetje. Alo. Urdhëro. Përshëndetje, zotit tu. Mirë se erdhë, urdhëroni. Ju që para fat qasë dhe doli nga ajo, zoti Gjafaj po s'ka thonë që po që zë Saliu jë tërheqen, ne votojmë në venë atë. Jo, ka thonë që në rrasë se zoti kryeminist deklaron publikisht që votohet në 6 gusht ndryshimet kushtetuese në raport me imunitetin. Dhe nëse në tetor, Shqipëria nuk e merë ftesën për vënd kandidat në BE, zoti kryeministër, si pas zoti Gjava, duhet deklaroj dorëheqjen që tani. Dhe të mba. Më qartë, s'ka ku të shkoj. Këta e, kjo është, s'ka ku të shkoj, më qartë, më neve kemi halë vetëm t'jik i Saliu. Edhe këtë pëngim, këtë blokim, këtë maskeralik e bëjmë vetëm që të rëdzëm Saliu. Këtë e kam thëmë, s'ka më qartë ku të shkoj. Por këtë, unë e kam thëmë dhe jërë diku tjetër, të bashkimi më base, që pëse e më gjanë të mamë atë thoni Shkodane, kur thëmë për edhe gratë shumë të mira, që kjo të qetës të netë thëmë. Edhe këta këshu janë. Pra ju jeni për qëndrimin e shumitët, më të ka bëjë. A më qarë, leta votojnë, jemi ku t'i gjonë për imunitet këta, po patë e pare, ke imunitet, të mjafto që i kanë para. Ka në imunitet e shkot, po puna është i kapen aty vende për të vënu. Jo, nuk është ka që thjesht, dhe sigurisht imuniteti i hapë shumë apsira. Êshtë thjesht pare, zote Artur, gjithë gjë për përshqit këshpëndaja. Puna është, ata marin paga, a ishtë lata sa që një pagë e tilë, privilegjit e tila janë imunitet, kalu imunitet. Kjo është e vërtet edhe si pas me. Faleminderit që ishtë në studio, ju rojtë gjithë të mirë. Në momentet saktura, unë flasë në vetë në parë dhe endaj nga politika redakcionale në respekt të profesionit dhe etikës. Përshëndetje. Urdhëron. Po, urdhëron. Mirëmbrëma. Mendimi juaj, zonë. Mendimi i që doktor Sali Berisha s'ka përtikur asë njëherë nga partia vetë. Imuniteti ti që ta më shpejt, gërdet e ishtë një janari i kam bërë vetë pësëja. Leta gjenë ato vetë. Zonë, të qëndrëm si qytetarë mos bëjmë gjukasi. Një jeni për qëndrimin e shumitës qeverise. Falenderit që e solët në ndimin në studio. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në prilit opinionit tjetër. Lusë, gjdo njërin për jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Unë jam të aja. Të aja? Po. Urdhëroni. Dhe të lutën ma tja këtorit me kanoqë, se këmirë të jam pak tronë të shumë mirë. Po edhe po qanë. Jo, mund tjeti i njëtës kategorit shëqërore, s'ka asë gjithë keqe. Po i zinë të shumë keqe t'i ume... Po të shkojnë policat e bashkizet, përdorin dhunë ka shqityre, nuk është e drejtë. Nuk është ashtu si kështu t'aj. Nuk e di, se kam vërdetuar, po tjetë kështu, dhuna është e pa justifikuar në gjdo moment demokraci. Absolutisht, po i po aktron të. Oke, kjo është mendimi juaj, perceptimi juaj, impresioni juaj.
Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër qytetar. Ju jeni në favor të qëndrimit publik të shumicës qeverisë apo opozitës për heqjen e imunitetit me 6 gusht. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Në lidhje me imunitetin. Do thoja, do marrni krahasuese. Po. Kur ndërtohet një pallat, në fillim rrethohet vendi me sallamarina sa gjëra kështu. Po ka ca kushte teknike, po. Po. Ky gardhi është imuniteti. Kur mbaron pallati, ngrihet blindohet mirë, hiqet gardhi. Tani nuk ka shumë rëndësi do hiqet gardhi apo do hiqet. Pallati është i pashëmbur, nuk ka forcë ta shëmbë më. Këta janë ndërtuar aq shumë, kanë privatizuar komplet Shqipërinë, kanë fjalën për të dy krahët, ëh. Do bëjnë teatr me ne, dalin aty në televizor, gjoja zinë, ne këta janë aksioner. Janë aksioner, bashkë në biznes janë bashkë. Dalin këtu bëjnë teatr. Pastaj, jo pyetje, ne flasim për çefin ton, ti bën në misionin, ne flasim atë se mendojmë të shfryhemi dikun, ndërsa... Jo, në qëfëse ju me vini vetëm për të shfryrë, ka emisionet tjera. Këtu, jo, kjo ideja këtë emisionit është 10 vjeçar, i mbështetur në praktikat përëndimore, unë sot dhe zë fundi, e kam quajtur kuvëndi i qytetarve. Të dëgjojmë dhe qytetarë, në rase ne jemi serios me vetën, bëhemi serios dhe me tjerë. Në rase bëhemi për shfryrje, unë jam serios dhe i respektori disa ju ka marrë. Po problemi është sepse ne nuk kemi lidhje me ata zotri. E ke gabim është, zotri. Ju mos mendoni që e thoni fjalën sot e duhet bërë ligj nesër. E mira do ko, dhe i pallati që folët ju, do një kohë caktuar për të ndërtuar. Për të prishur, për të prishur brenda 2 orëve e hedh në erë. Nuk i vet në erë moj, nëse sepse s'është pallati apo ti. Po po i referohemi jo pallatit metaforës, po çdo ndërtimi, çdo projekt, çdo punë do një kohë për të realizuar. Për të prishur, e prish kollaj. Është ndërtuar shumë fort, për mua s'ka rëndësi fare. Do hiqet apo do hiqet, a imunitetin kanë të përjetshëm ata. Okej, zotri, unë ju falenderoj për mendimin që solli dhe shqetësimin tuaj qytetar në raport me respektin ndaj institucioneve dhe ligjit. E sigurisht, se jo, dhe dyshimet tuaja ndaj politikë bërjes. Përshëndetje. Urdhëron. Po, urdhëron, jeni në studio. I bashkangjitet bisedës si bërje shoku për para veje. Si aprovojmë, si nuk aprovojmë. Qyteti, neve kemi të humur nga gjithë krahët. Faleminderit. Faleminderit, zonjë, që thollët mendimin tuaj, në rast se doni mendimin tim në tagër personal, unë gjykoj që e mira do kot bëhet. Por do dhe bindje dhe besim për ta bërë atë, duke filluar nga qytetarët. Përshëndetje. Më vjen keq që nuk komunikuar, shpresojmë që ju do rriten toni, ne lutim çdo njërin prej jush për të bërë pjesë e kuvendit të qytetarëve. Sigurisht në metaforë e emisionit Forum Sondazh ku qytetari flet pa filtra. Përshëndetje. Alo. Po, urdhëron. Mendimi juaj, zotri, po. Qëndrimi imi është me opozitën. Po. Do të thuash ti pse? Ja hoqin imunitetin, do më thënë, ja hoqin Ilir Metës. Qa e gjeti Ilir Metën? E dhe në ku ishte është. Po, unë duhet të një gjerë, do më dhe në... Pse zbet një, do më dhe në pse zbet i shumë dash, do më dhe në për... Për detin që po shqitet, ose për Shqiprin që po shqitet. Po bet për imunitetin. Imuniteti... Imunitetet... Ne nuk mund të bëjmë 100 sondazhe brënda ditë. Brënda ditë. Do ditë nga një. E kemi trajtuar në të shkuarën, kur ishte debati në fjalë, e kemi trajtuar dhe do të adrimi trajtojmë, se jo. Më falë, zotë Jatur, më falë. Dhe në ti, zotë Jatur, duhet të bes një të pyetës popli që dakord është popli të shqitet Shqipria, apo se është dakord të shqitet Shqipria? Jo, unë po të ndërtoj, do të ndërtoj në mënyrë profesionale, jo me dëshirë kafeneje. Po duhet të studioj pozicionim në palve, të vërtetohen ato që janë thënë, nëse janë të vërteta ose jo, e sigurisht nuk fshihet deti a i djeli me shosh. Në rrasë e është e vërtet, do të dalë. Po, nuk ka studim kjo, atë e dha. Okej, sot kemi imunitetin, faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Kriterin e së të vërtetës e ka vetëm gjykata. Ne e bëjmë dije si media, sjellim informacionet që kemi, pastaj janë disa filtra për të vërtetuar. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Kur ju si që fatë dhe vetëm, kur të pasit për e kime në imunitetin, e kemi kushtuar dhe në mision tjetër.
Po, po, është e vërtet, është e vërtet. Por informacionin tuaj, të gjitha emisionet hidhen në YouTube. I gjeni në search me forum sondazh, edhe i referoheni deklaratave tuaja. Janë të gjitha në YouTube. Okej, jo, disa të thosha këto, domon, po unë shumë ndjekë si regullë të emision të tëmë. Po, mund të ndjekësh vetëm pra në YouTube. Ju pa ta thënë atë, që unë jam gati të bëj dhe që nuk bëhiqet, edhe në faktë, besoj që më doli. Jo, unë them që do hiqet, por diskutohet koha si dhe kur. Jo, po unë, ju pa të thënë, ju referuat afatit, afati kaloi. Po, pyetja ka qenë e shtruar në Mosgaboj, a mendoni se politikë bëreja në Shqipëri do të mund të heqë imunitetin e zyrtarëve të lartë dhe politikanë? Që është e ndërtuar? Po edhe unë kur ju thash që nuk do hiqet, edhe do i kërgjë nuk do hiqet, ju thash këtë radhë është vendosë një afat, edhe mund të hiqet, në fakt nuk u hoqë. Jo, do hiqet. Do thot që nuk ju ka dalë. Sepse do hiqet, diskutohet kur do hiqet. Shkjala për afati pa e kaloj, dakor, më dakor. Jo, s'ka afat. Partia Demokratike kërkon 6 gushtin. Ja, se po e kërkoj në YouTube drejt për drejt i si e kemi ndërtuar pyetje. Kure kemi hedhur në diskutim? Po, turi, s'ka në vojë burë, në fjeshtë dhe ashtu. Jo, okej, për dy qëndrimet publike, si me ndoni? Qëndrimi, unë jam të alternativë e opozitës, dhe. Okej, e opozitës, apo e pozitës? E pozitës. E pozitës. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, duke lutur secilin prej jush, pa dallim feje, krajine, ideje, apo partije politike. Përshëndetje. Po. Urdhëroni. Unë gjykoj se shqiptarëve e keqja me madhe ju ka ardhur nga shqiptarët. Edhe sot e kësaj dite, neve shikojmë veprime që kanë ndodhur këtu e 100 vite më përpara dhe po përsëriten edhe sot. Po, për fat keq, po. Shqiptarët 50 vite më përpara janë udhëhequr nga ideologjia marksiste-leniniste e Kremlinit. Edhe sot ne udhëhiqemi po nga Kremlini me marrëveshjen e Katowicës. Kështu që ata janë mësuar me pushtet, duan pushtet, nuk heqin dorë nga pushteti, nuk heqin dorë nga pronat, shkollat i kanë për veten e tyre, çdo gjë e kanë për veten e tyre dhe populli detyrimisht mbetet si një sklav. Pra ju nuk jeni në favor të asnjërin nga qendrimet publike. Absolutisht nuk jam në favor të asë kujtë. Unë i falenderoj, zotri Gjisolo, shqetësimin tuaj qytetarë në raport me të drejtën e qytetarit për babë politikës. Lusim çdo njëri prej jush të bëhet pjesë e emisionit. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Udhëroni. Mendimi juaj, zotri. Mendoj që të dy këta grupime politike janë grupime abuzuesh, dhe nuk duan të jenë asë për imunitet dhe asë për gjithë tjetër. A e shi loj për të mbajtur të karikuar njerëzit të angazhuar me probleme anësore. Asë ju shqetsohen ata nga kjo gjë. Dhe të heqësh imunitetin, ata dhe imunitetin të kufizuar, po dhe ta kemë, nuk ka që u bëjë njëri e tyre. Okay. Por nuk ka është problemi sistemit. Drejt, të falenderoj, zotri. Atëre, për etikë profesionale, pyetja e shtruar ka qenë, a doja dalë politika të heqë imunitetin e zyrtarëve të lartë nga deputetët tek gjyqtarë. Dhe rezultatet janë po 22%, jo 46%, 31% që kanë abstenuar. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëroni. Një gjë na habit ne si popull. Të politikën e dim se si është. Qoftë krau majtë, qoftë krau djathtë, janë të degenerum komplet. Po ne na vjen keq për ju, shtypit, ju gazetarë, si stolet i herë ju mërja për smari, me folë si që duhet, me i dhonë drejt i popli, se po talë 22 vjetë, të mi interesojnë fare më politikanët, po po presim nga ju, ju shi qa emision është boni, emision e qesharak, po si e do të heqish ty, të heqë unë ty imunitetin, dhe të gjykoj unë ty, që tim ke vunë mu, i kështë imunitetit të gjene. Shumë që talën me këtë me emisione me këtë popullë. Ku janë ato gazetarët e famshë, ato patriotët e Shqipërisë? Ju i lexoni gazetat për shkak? Emër çash lexojnë njerë edhe po. Jo, shqetësimin tuaj unë personalisht e kam hedhur në shkrim. Janë emisione që bëni më, jeni bën dhe ju. Po emisione të tjera. Mos u ndiqni fare, keni liri, keni zapin. Ti kundërvesh kundërvet një njerëz. Çfarë është ky më? Çen to gazetar shumë, janë bën gazetarët më kishte politikanët. Folni më tamam siç duhet. Nimojni kët popull më. Sot ditë zezë.
Po na kërkon ne mendim ne kush na pyet ne? Do të gjykojnë ty. Jo, në rast se ju nuk pyesni për veten, s'ka pse të pyesin tjerët për ty. Po teori se jemi vdekur. Jo, më jo, kështu funksionon. Ata që e kanë ndërtu demokracinë, kështu e kanë ndërtu. Po të dumë të ndërtojmë Allah shqiptarë që ndaj e kemi të situatë. Po pra, për të pyjtë e unë, dënu, me diju. Po unë nuk jam gjyqtarë që ta e apur. Dile pra, Jo, më, për kjo është demokracia, gjyqtari flesi, gjyqtarë, qytetari flesi, qytetarë, edhe gazetari si gazetarë, janë të ndara gjëra. Pa, pa, da në gjëra, ta shuat si të Po, pa tjetë, ndryshe bëhet rrumpallë. Okej. Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, atyre që kanë besim të ky sistem. Përshëndetje. Ke sistemi si teori, ë? Po, urdhëroni. Alo. Po, zotri, mendimi juaj. Dëgjoj, të lutem, unë jam për problemin që trajton opozita. Dhe kam mendimin që këtu në datën 6 ka një hile qeveria. Dhe mu unë kaloj tamam tek ai parafolësi. Ju si gazetar, pse nuk e sqaroni këtë popull? Që ti thush, kjo këtë do shopsozit, pse s'do më datë 6 gjona? Unë habitem këtu në këtë mes. Kjo është trahtare kombit. Kjo nuk do që Shqipëria të vejë. Në fakt, zotri, këto, po, ju për jam përgjigjur kësaj pyetje. Jam përgjigjur kësaj pyetje. Ju po shtroni një pyetje të cilës jam përgjigjur. Jo, një minutë. Unë e kam personalisht edhe për ty. Po pra, unë personalisht jam përgjigjur në fillim të emisionit. Arsyeve publike të opozitës për mos votimin me datë 6 gusht. Po jo me datë 6 gusht. Pse nuk e voton me datë 6 gusht? Këtë më thuaj mua. Po unë nuk bëj dot magjistarin. Unë kam për detyrë profesionale të sjell në vëmendjen tuaj qëndrimet publike të shumicës, të opozitës, edhe të jap ju hapësirë. O Artur, ne nuk bëjmë prallla. Opozita që nuk e veton me datë 6 gusht ka një arsye, dhe arsyeja është sepse ky heqje imunitetit vjen dorë mbi kushtetutën. Dhe opozita thot, me qenë se vjen dorë mbi kushtetutën, ta bëjmë tamam. Edhe ka shumë mirë. Pse? Sepse ku është hilja? Hilja është pikërisht këtu, që të heqet imuniteti dhe kushtetuta vetëm preket tipi. Kurse opozita thot, mos e marrë prokurorin sala. Ta marrë ai, ti marrë gjithë pushtetet në dorë, sepse nuk e ndryshon më ai atë. Edhe prokurori duhet zgjidhet me 35-tat. Edhe sala, po ta ndryshoj këte, ai nuk e vendos dot prokurorin më sanaj. Ju flis keni më shumë se opozita. Ju si opozita, gazetar, unë si gazetar nuk mund t'ja fus kodra mas bregut. Unë si gazetar kam detyrimin të respektoj qëndrime zyrtare të palëve. Ju si qytetar keni të drejtën e Zotit ti lexoni qëndrimet e opozitës si t'ju dëshiroj zemra. Po unë s'kam detyrim, unë kam detyrim t'ju lejoj të flisni aq sa respekton një hapësirë publike. Ju falenderoj zotri që ishit në studio, nuk bëhet gjë tjetër, vetëm pjesën e parë përsëritet atë që thash unë në fillim të emisionit duke argumentuar qëndrimet publike të dy palëve. Përshëndetje. Po, votën e zotris e regjistrova për opozitën, urdhëroni. Mirë, faleminderit. Unë jam me atë versionin e 6 gusti që duhet të votohet. Mi po duhet të argumentoj gjyqeve të vogla në qo se do me lejohet. Po, urdhëroni. Një përgjigje të shkurtër ati zotris, jo para folqet të tjetëri. Nuk jam avokat i kërkujt, as i fëmistin. Jam një oficer që kam marru në 86 dhe vazhdoj të jemë moshtarak për fatë mirë të nivellit tim profesional ta është një politik fatë mirë me diu për zërgjesi nuk ka shifaj të mos hymë në aspektin gjithësor për nuk është etike ju thati jam ushtarak po posu prezentuat tjep një mendian disa gjëra etiket profesionit tim jo të ushtarakut që nuk mund të konsumojnë. Nuk keni me të drejtën e tu e ke zotit të gjykoni për gjërat është me faj apo së pa faj. Por në fund e ka gjykata, asë unë asë ju. Lidhër me 6 gushtit. Po. Lidhër me 6 gushtit me këte, unë zemë duhet ishit imuniteti. Unë kam pasatin punoj edhe me fidelizit. Dhe si që ishi kam dhënë lekë borsh. Qa u bon shëshërusi Aleksandr Meksit, hypin piramidë.
Te e ditë tonë Shqipëria. Bravo i qoftë, në përdorim magjinë e lirisë e ka bërë në mënyrë të ligjshme, për sa unë nuk kam tjetër vërtetim. Bravo i qoftë të vjetë popullit. Po jo, tashi, ne po të paraqitojmë si mënyrën e vjetër të pasurit, të quajmë kulak, ne bëhemi të kalojmë komuniste. Okej, se e të kaluam debatin, sot kemi imunitetin. Ju ishit telefonuesi i fundit, zotri, ishit për variantin e shumicës qeverisë. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Të nderuar teleshikues, debati i ditës sotme kanë qënë. Heqja e imunitetin, ndryshimet kushtetuese me datin 6 apo në 7-or, si që kërkon opozita, duke ju referuar dhe nevojës për ndryshimet të tjera kushtetuese në raport me ndarjen e pushtetet dhe sistemi gjyqësor. Qëndrimi i shumicës qeverisë është data 6 në mbështetjen rregullore në parlamentit e kërkuar qartazi heqja e imunitetit nga Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian, ajo që ndërton pyetje të caktuara është data nëse është domosdoshmëri ose jo, si pas opozitës jo, si pas shumicës po. Këto janë të gjitha debate publike, ne dëshirojmë ti ballafaqojmë me mendimin e qytetarit cili është konsumator i kësaj politike dhe i kësaj demokracie, për ta bërë atë të ndërgjeshëm për pushtetin e tij, mendimin e lirë dhe votën. Rezulton si vjen. 30.8% mendonin se shumica qeverisë ka më shumë të drejt kur i referohet datës 6 gusht. 38.5% ishin me qëndrimin publik të opozitës, e cila ka dyshimet e saj për këtë nxitje nga shumica dhe i referohet një reforme më të gjerë në raport me ndryshimet kushtetuese dhe me ndarjen e pushtetit. Dhe 30.8% mendonin se me asnjërin nuk janë, si të kishen nga ato që artikuluan edhe për përgjegjësimëri të politikës në raport me interesat dhe publikut. Si që ishte dhe i qytetari që ja futi të gjithë medjën në një kalup, si të papërgjeshme njësoj si politika. Kjo është magjia e lirisë, unë e falenderoj dhe atë dhe gjithë ju që bëjnë një pjesë e mision. Ju sugjeroj respekt ndaj vetes, respekt ndaj mendimit tjetër që vjen në qoftë edhe i dhe i ndryshëm, e sigurisht respekt ndaj këtij televizioni i cili ja u bën të mundur fjalën e lirë për t'ja u bërë me dije politikë bërë. Në rast se uni serioz, ne do i imponohemi politikës me mendimin tuaj. Nga unë Artur Nura, miropafshim.